Policia e Kosovës gjatë një aksionin veri kanë mbyllur 9 objektet postës së Serbisë në Mitrovicën e Veriut dhe Leposavit që janë mbyllur nga 3 objekte në Zveçan 2 dhe një në Zubin Potok. Pas këtij aksioni ka reaguar Bashkimi Evropian duke e quajtur vendim të njëanshëm dhe të pakoordinuar mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë në Veriut të Kosovës. Sipas Bashkimit Evropian, një veprim i tillë shkel dialogun mes dy vendeve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara nuk mund të ofrojnë zgjidhje për këtë dhe çështjet e tjera që i përkasin procesit të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Mbyllja shërbimeve ekzistuese për serbët e Kosovës, pa një marrëveshje të arritur paraprakisht, do të ndikojë negativisht në përditshmërinë dhe kushtet e jetesës së këtij komuniteti, ka thënë Bloku Evropian përmes një deklarate. Pas kësaj ka reaguar dhe profesori Enver Bytyçi, i cili ka thënë se me këtë vendim Brukseli sërish u mërzit. Ndërkohë kanë kaluar 13 vite që kur ka filluar ky dialog i imponuar nga Obama, e Ban Ki-moon i OKB-s dhe nuk e bën mundur që këta të Brukselit ta zgjidhin problemin se si duhet zgjidhur funksionimi një poste të paligjshme. Heidi Prit Pristanos, se do ta zgjidhte problemet e tjera në Kosovë, shkruan profesori. Sërish u mërzit Brukseli pse Kosova ndaloi veprimtarinë e paligjshme të postës serbe në veri të saj. Menjëherë u bë deklarata, kjo çështje i përket dialogut, domethënë dialogu i përket dhe ura dhe pavarësia sovraniteti i Kosovës. Hashim Thaçi na thoshte para 12 vitesh se ky dialog është vetëm për çështje teknike. Tani Brukseli po na thot se me dialog duhet hedhur çdo hap që bëhet për vendosjen e sovranitetit të vendit në veri të Mitrovicës. Ndërkohë kanë kaluar 13 vite që kur ka filluar ky dialog i imponuar nga Obama, e Ban Ki-moon i OKB-s dhe nuk u bë mundur që këta të Brukselit ta zgjidhin problemin se si duhet zgjidhur funksionimi një poste të paligjshme. Hajde prit Prestanos se do të zgjidh problemet e tjera në Kosovë.